Serbine, Alzov, Serbine, Alzov. Lista serbe ka fituar pas surpriza shumicën absolute të votave në zgjedhjet e jashtëzakonshme në katër komuna në verit Kosovës. Goran Rakic në komunën e Mitrovicës së Veriut, Srdjan Vulović në Zubin Potok, Zoran Todish në Leposavić dhe Vucina Lankovic në Zveçan janë drejtuesit e rinj të komunave. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri të ditur se mbi 42% apo rreth 24.600 votues nga rreth 58.000 të regjistruar morën pjesë në këto zgjedhje, çka konsiderohet një shifër e lartë pas thirrjeve të vazhdueshme të Beogradit zyrtar për pjesëmarrje masive. Tre subjekte politike u përfshi në garë: Lista Serbe që ka mbështetjen e Beogradit, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje. Kryetari i listës Goran Rakić shpalli fitoren pa kohë pas mbylljes së qendrave të votimit në katër komunat veriore. Proglashëm pobedu srpske liste. Shpall fitoren e listës serbe, përkatësisht fitoren e popullit serb. Lista serbe ka fituar mbi 90% të votave në 4 komunat veriore. Unë kam të dhënë ajo zyrtare si pas të cilave në 4 komunat veriore, lista serbe ka fituar 94.24% të votave. Faleminderit qytetit të Serbis, Marko Gjuricit, Aleksandr Vučićit, qeverisë Serbis për apelin që i kam bërë popullit serb për unitet. Ndërko, Beogradi zyrtar për shëndeti fitoren e listës serbe, presidenti Serbis Aleksandar Vučić tha se ky është konfrontimi më i mirë për unitet politik të serbëve rreth interesave kombëtare. Njerëzit tanë kanë dëshmuar energji jashtë zakonisht të madhe dhe dëshirën se duan të luftojnë për të ardhmen e tyre dhe për një të nesërme më të mirë për fëmijët e tyre. Me këtë fitore nuk do t'i zgjidhim të gjitha problemet tona, por kemi treguar se duam unitet në zgjidhjen e këtyre problemeve dhe zgjidhjen e përbashkët të tyre. Mendoj se pas të gjitha kërcënimeve nga shqiptarët dhe disa serb, ky është konfirmimi më i mirë për unitetin politik të luftës, për interesat tona vitale dhe nacionale dhe interesat tona më të rëndësishme shtetërore. Edhe Prishtina zyrtare përgëzoi subjektet politike dhe qytetarët në komunat veriore për procesin e rregullt dhe pa incidente. Zgjedhjet në këto 4 komuna u mbajtën 6 muaj pas dorëheqjes së kryetarëve si formë proteste kundër taksës së vendosur ndaj mallrave serbe.